Gimbo ndan momente të veçanta me ndjekësit, Selin takohet me vjehrrën. Çifti i njohur nga Big Brother VIP Albania 5, Selin Bollati dhe DJ Gimbo, Gëzim Blakaj, vazhdojnë të jenë në qendër të vëmendjes publikut. Së fundmi Gimbo ka ndarë një foto të ngrohtë në Instastory ku shfaqet i buzëqeshur mes dy personave më të rëndësishëm për të, nënës dhe partneres së tij, Selin. Krahas imazhit, ai ka vendosur mbishkrimin domethënës Familja, duke treguar qartë lidhjen e fortë që po ndërtojnë. Aktualisht çifti po kalon ditë të bukura në Kosovë. Selin ka udhëtuar nga Tirana drejt Istogut për t'u bashkuar me partnerin e saj dhe për të kaluar kohë me familjen e tij. Ky gjest tregon se marrëdhënia e tyre po bëhet gjithmonë e më serioze, duke kaluar nga një romancë televizive në një lidhje interesante jashtë ekranit. Selin Bollati, fituese e edicionit të pestë të Big Brother VIP Albania, e cila u dallua për energjinë e saj pozitive dhe për lidhjen e fortë me publikun dhe DJ Gimbo, artist dhe DJ nga Istogu, Kosovë, i cili u bë i njohur për pjesëmarrje në të njëjtin edicion, janë një nga çiftet më të dashur të showbizit shqiptar. Nga postimet e tyre të fundit në rrjetet sociale të mbushura me dashuri dhe momente familjare duket se lidhja e tyre po forcohet dita ditës.